shumë çfarë reagimi do bëj mirë e gjitha. Po që thash. Një sen e tha Selimi që unë s'e harroj kurrë. Tha kur e kom thonë qatë sen, jom ni shumë keq. Jom konë shumë keq. Po. Në për gjendje të keq. Ka qenë justifikimi i momentit. Jo, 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 jo. Kur të nihesh, jo, u vrejtë, u vrejtë aty që Kur ani keq, kur e ka dalë, se se ka bërë menja që do dalim pra. Jo, jo, kam qenë ta keq atë ditë. Kur i kom thonë ato fjalë, po kur je gjom, kur je keq, kur je keq, po për të ta shpjegoj i thu të vërtetë. O mal, ka qenë me shpreh që ato sene që i ki. O vlla, ka qenë justifikimi i momentit, o mal. Ka qenë justifikimi i momentit, se s'do i thotë ajo më prajmë atë që më tha mua, që ore, kështu kështu ka ndodhur me mirë. O vrejë mirë, se më mirë sa de fare. Nuk e bën. A ke, që u vrejë si ke, ju më gjendje të mirë. Mendoj që gjërat më thellë burr. Nuk mund të thosh ai në prime ajo atë që më tha mua që kështu kështu ndodhi me mirë dhe prandaj thash përgjigje. Se i binte, po gjoj sekondë burr. Po ç'do bëj, do sulmoj mirë në prime, thot ky më ka manipulu apo më ka shti me tha. O bro. Nuk e thot dot ere. Me kënë po mendoj që shkon më larg. Se veç pyetje po ta bëj, këtë më sinqer, nuk po mendoj që shkon më larg. Po, besoj me Gimon. Me Gimon? Po, mirë ka marrë fund. Me kënë ti po mendoj që shkon. Mirë ka marrë fund. Mos më bëni këtë pyetje tash. Tashi, ç'është e vërteta, historia me Mirin nuk i pin më ujë, kupton? Ka ftohtë, e kanë marrë vesh gjithë. Edhe publiku jashtë e gjithë se ngelem të dalë nena për prajme, unë e kam thënë troç. Se ka dalë me mu, ke dalë i dashur, unë mirë xheloz, i përndjek ti vlla, po bë kastile. Ti do me dalë këtë mënyrë. Po më po, ai ma ka thënë mu. Unë shkoj e bëj kastile, thotë se di unë që... Se se di unë tha që... do dalim prajmë, ajo thot që të vej unë veshin, aty tha e di, tha. Jo, me gjitha të degjenerohet burri marton me dalë prajmë, se del si dashur mas i Po këta tha merren me mu, unë i lej. Kupton? A, mirë, thash, unë. Unë e di që i bën kastile, më s'do men. Po pra, po, ideja ishte me marrë vetë publiku. Edhe ka ardhi pikë që ka hangë bukë me këtë, me këtë muhabet i muj, pse?